Të nderuar koleg deputet, sot shohim përsëri si nga hera ajo që thamë dhe para po në 2021-in që buxheti i shtetit shkonte sa një gjel deti, e kishte fal pra deti 31 dhjetor. Dhe kthehemi përsëri na servirim tashmë në komisionin, nuk e quajmë të ligjeve, por në komisionin e borxheve, i cili kalon vetëm kërkesa për dhe miratime për borxhe marrë nga qeveria, kalon do të kërkojmë dhe një borxh tjetër. Borxhe ta kemi sepse edhe pse flitet këtu për katër fazat implementimit të kësaj marrëveshje, tre faze e para s'kishin filluar fare. Pra jemi akoma në projekt, i kemi akoma ndërmend. Por gjithsesi ta kemi edhe këto 20 milionë euro që na duhet. Dhe kolektu më parë folën dhe sqaruan saktë dhe qartë se sa shuma që marrin të gjithë punojësit, ndërsa studentët janë ata më të përvojtëri dhe kanë që më të përvojtëri në gjitha kohët. Dhe unë flasë si i student dhe si pedagog. Pra i kuptoj mirë dhe bëj diferencë se çfarë ka qenë, se si janë kushtet në përkonvikte, jashtë Shqipërisë, kur gjithë ne mundoheshim të kishim rezultate dhe të jemi në provime që të mund të kishim shpinë e studentit. Kurse kundërta ndodh këtu në Shqipëri. Të gjithë personat që s'kanë mundësi financiare nuk pagojnë dot as shtëpinë e studentit. Pra ky nuk është as shtet social, por shtet kriminal. E them këtë me bindje të plot, sepse të shikosh kushtet në të cilat ndodhen. Është ai spitali Lushnjës atje me minje, me mace, po e njëjta gjë ndodh edhe këtu. Me e rregullove Tatiana shqyr, po nuk tha që 50 milion 5 milion lek i hodhi Raiffeisen, se keni për turp që ta pranoni që këtu i bën dhe donatorët privat. Gjithsesi, ata themë më vonë, po kalojmë te se si kemi konvikte, se kemi ça konvikte në Lushnjën. Do bëhen, po mi pra ndërmend i kemi gjithkohës ne, po puna është ç'a po bëjmë, se po vëmë 2022-2025 dhe vazhdojmë të kemi ndërmend. Ne kemi gjithë jetën me ndërmend dhe prap s'kemi asgjë. Pra nuk bëjmë asgjë, prodhojmë vetëm marrje borxhës. Ti kemi një lekët, ti përdorim ashtu si përdorim ne, në përndërmarrje shtetërore, në përshaha shtetërore të bashkive, sa shtu i kemi përdoj lek, o burrat punësojmë sa të mundim me kontrata, pa kontrata, me lopata, me kazma, por lekët na duhen, se na duhen ca borxhe. Na duhen ca borxhe të implementojmë. Sot, studentët shqiptari ngordin sëftoti, drejt për drejt. Pra auditoret janë kalkan. Ne në mbledhjet e kuvendit, si s'kemi mundur të ngroheshim të ditë. Jo më të imagjinojmë si janë auditoret. Ne s'kemi biblioteka, ne s'kemi asnjë. Pra, ndoshta ju nuk i pagoni dot ata punojësit, ata gjithë ata patronazhistët, nuk i pagoni dhe keni kërkuar të merrni borxhe. Kjo është një tjetër gjë. Por që të thoni që ju po merrni borxh për të pritur serinë 4 të telenovelës, dale pra realizoni një tre telenovelat e para. Shikojmë çfarë do bëni dhe shkojmë dhe shikojmë se si janë sot konviktet. Dhe qa shmimesh i detyroni ju të paguani një njerëz. Ndërko që nga ana tjetër jepni vetëm 60.000 lek ndim ekonomike. Njerëzit nuk pëqojnë dot fëmijet student, nuk realizojnë dot me ndimin ekonomike se s'ka në pamundësi për të punuar. Nuk arrin dot të bëjnë asgje. Pra fëmi të familjeve në nevoj, të familjeve halëgjin, që kanë gjithë kapacitetin e duhur dhe përfundojnë në për qytetet ku shkojnë, degradojnë si figura, sepse nuk kanë mundësi ekonomike. E njëta gjë ndodh në Elbasan për gjithë familjen nevojë, e gjitha ndodh në Tiranë dhe pale po të mendosh në për qytetet e tjera. Pse sot auditoret janë bosh? Pse nuk plotësohet numri në një pjesë të madhe? Sepse Shqipëria nuk ofron asgjë për studentët. Merrni shtetet, po paktën po t'ju them Italinë. Pra si ka mundësi të vë një njeri si unë nga Lushnja në Itali dhe të marri bursë e konvikt falas gjithë jetën? Vetëm në sajt rezultateve të ti. Ndërkohë që Shqipëria nuk të ofron asgjë. Çfarë ofroni? Ofroni bursë 30.000 lekë. Kur vetëm një pjatë, në qofë se në Itali është 1,80 euro,
me të gjitha, me antipast, me primë o sekundë të gjitha, kurse në Shqipëri nuk ha dot me 2000 lek asnjë suflaqe në Tiranë. Ku është ndryshimi? Çfarë kapacitete? Ja pra jeni, keni arritur ju përparimin e Italisë, asnjëherë kurrë. E kishte mirë kur thoshin që ne jo vetëm që jemi 200 vjet më apo jemi edhe 50 vjet anash. Kjo ndodh me Shqipërinë. Kjo ndodh. Mos merrni lekot sepse siç tha në 2050-ën kur ju të arrini të shlyeni, të gjitha ta fëmijë do t'ju godasin pa fund, pa fund. Sepse asnjëri prej tyre, jo vetëm që nuk realizon do të antrat e tyre për të studiuar, por këtu pa pasur tesë partije nuk fillon do të as pun. Dhe këte jemi koshent që nuk fillon dhe nxënësit më të mirë, do bëtë sekretari dikujt që ka marur një shkollë nate, ose se ka marur fare, ose ka bler atë diplomë universiteti. Ja kjo ndodhë Shqipëri për fatin e fëmijëve tanë të keqë. Për të këthyër kokën dhe mrapa, a dini ju se në shkollat e Lushnjës, dhe për këta përja jam me provë që ta verifikoni dhe ta hetoni, të gjitha shkollat e Lushnjës kosto e rinder, jo rindërtimit, po të qëmë atë që risk konstruksionit, ka lonë vlerën ndërtimit atë që Ministria Financave ka realisht si bazë se sa për një kosto për metrë katror për ndërtimit e ri. Shkollat e Lushnjës, këto gjohë, shkollat e reja kanë kaluar. Hajde shikoni rezultatin. Kemi vënë ashensor 30.000 euro. Punon? Jo. Këto të janë 30.000 euro të humura. Shkoni të shkollat e fshatrave. Përveç se bojës tuaj ping, as i gjithë tjetër që keni bërë. Branda është për i bret. Jam po ato ndërtesa. Pra vetëm se keni gjetur Terezin, por t'i dhanë buskuq, ndërkoj që brëndër e ke lënë patë mbathura. Ja kjo ndodhë me shkollat e Lushnjës. Po deshet, verifikojni, shikojni sa ka vajtë vlera për metë katror, e rekonstruksionin. Keni bërë gjysën pune, keni bërë palestra për t'artë kejnë, ndërkoj që palestra e një shkollën Lushnjë Elitë, fotopukë që është dhe gjysën palatë sporti, ajde shikojni, por dorët këtu e 5 vjetë, asiherë. Nuk përdore këtu e 5 vjetë. Ndaj që në qovë se do një të vidhni, s'ka problem të regojnë, ju i keni numra, të thujer, do 20 milion njerës se në duen se të bëjmë ca punë të një se kime të zjetë për bashki. Ta korte, ju i veti miratoni. Por, nuk mund në thoni këtë tjetërën, që pa kalur tre faze para, pa dhënë ministrinë e parë me laqë, do një dhe 20 milion njerë të i keni në gjepë, të i ndani, se ashtu do t'i bëni premtime, duke kalur 20 milion njerës, të apremtojmë që shiko këtu votat, se erdi dita dhe 20 milion euro ne i kemi gati. Ndaj që, si që keni bërë për reformën drejtësi, ju të Ministrisë Financave, i keni marrë në i kalem në i laps me vete, keni zbardhur, se do bërë një gjykat apeli. Pa bje një lapsit, sa do një dënuar shkoj nga Korça në Tiran, apo nga Vlora në Tiran, apo do bërë që i fusti 20 dënuar me një fugon, edhe i shnoni 20 rrugë. Kjo pëndodhë, sepse ju nuk pëjshërbeni këti poblë, ashtu nuk shpëjshërbeni për gjykatën e Lushnjës që doni të hishni, si nuk do hishni shërbimin e provës, si do hishni të gjitha shërbimet vijuës e prokurorin, pra do bëm 20 km për dhe një deklarim, 20 km për dërzuar një kalzim, 20 km për të marë një këthim sendi, apo tjerë më radhë. Ja kjo pëndodhë, me gjithë sistemin, du si keni bërë logaritë, sepse Lushnja ka 200.000 banorë, hapin i VKM-t dhe shikojni, po merin dhe lapsin për të parë se sa është distanca nga Rogozhina Lushnje dhe nga Rogozhina Durrës. Merin distanca, sa është distanca nga Kosova Burgu me Elbasanin, se si kini bërë hesapet për hangjim. Pra, në qovë se do një të bëni të lovi, si gjithë sistemi nuk e di ku referuar, sepse ju thoni sistemi italian. Ja mu da theme bindje, përveç se vendimarjes, që mos të kejtë kuqyptit, përveç se vendimarjes që ka zotë nëne që e luan, i gjithë sistemi atje do 15 vjetë do dalësh dhe në pension, edhe mas vdekjes për të marru një proces gjysor civil. Ju diri këtu do të nëqoni se do një të bënit shtetë të lovi. Ndaj, qovë se keni seriozisht me studentët, jepni atyre mundësin studiojnë dhe garantojnë i vend dhe punës. Jo vetëm duke dhe në tesër më parë. Faleminderit. Faleminderit, fjala për zonjën Sorina Koti, përgatitet zoti Xhelal Mziu.